Shëndetje të ndëruar shikues, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 12 në RTK. Malcolm Simmons, ish kryetari i Asamblesë Gjyqtarëve të Uleksit, pritet të jetë dëshmitar në procesin gjyqësor ndaj Nasim Haradinajt e Hysni Gucatit. Kjo pasi avokati i Haradinajt e ka propozuarat në listën e dëshmitarëve të mbrojtjes, me arsyetimin se Simmons ka çfarë të thotë për skandalet e Uleksit në Kosovë, të kryera nga gjyqtarë që sot janë në gjykatën speciale. Mbrojtja e Nasim Haradinajt ka kërkuar përjashtimin e Charles Smith nga trupi gjykues, pasi i njëjti ishte përmendur nga Simmons si i përfshirë në skandalet e Uleksit, përfshirë ndikimet politike dhe manipulimet e provave. Mbi këtë bazë, për avokatët e Haradinajt, përfshirja e Charles Smith e dëmton procesin dhe imazhin e dhomave të specializuara. Simmons në raportimin e tij në Kuvend kishte prezantuar disa e-maila që pretendohej se dëshmonin se Smith kishte kërkuar dënimin e Fatmir Limajt në rastin Kleçka për arsye politike. Një ditë pas forumit ekonomik të quajtur tani Ballkani Hapur, ministrja e punëve të jashtme Donika Gërvalla po qëndron për vizitë zyrtare në Shkup, ku do t'i takojë liderët e Maqedonisë së Veriut. Ministrja Gërvalla është pritur në takim nga ministri i jashtëm Bujar Osmani, ndërsa do të takohet edhe me presidentin Stevi Pendarovski, kryetarin e kuvendit Gjafer Tahiri, kryeministrin Zoran Zaev dhe zëvendës kryeministrin e parë Artan Grubi. Temë kryesore e takimeve do të jetë avancimi i raporteve miqësore dypalëshe në rrafshin politik, ekonomik, atë mbrojtjes, si dhe në fusha tjera të interesit të përbashkët. Ministrja e Tregtisë dhe Industrisë Rozeta Hajdari ka reaguar pas raportimeve se dikasteri që ajo udhëheq ka hequr taksën ndaj bloqeve nga Serbia. Ajo ka thënë se taksa është hequr për shkak se e njëjta ka pasur validitet si mas për 5 vjet. Hajdari tutje ka shtuar se nëse konstatohet se një import i tillë vazhdon se atakuari përsëri prodhuesit vendor me shitjen e produktit në vlerën normale, atëherë Ministria e Industrisë do të marrë vendim për hapjen e një hetimi zyrtar. Sipas ministrës, nëse analizat përfundimtare konstatojnë se po vazhdon çmimi dumping në tregun e Kosovës, Ministria e Industrisë do të vendosë përsëri masën mbrojtëse anti-dumping për bloqët nga Serbia. Por heqjen e barierave ndaj prodhimeve me origjinë nga Serbia ka reaguar kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj. Përmes një postimi në llogarinë e tij në Facebook, Haradinaj ka thënë se mashtrimi po vazhdon. Shet leksione patriotizmi në negociata e në anën tjetër e heqë gjdo barirë që mbron prodhuesit vendon nga prodhimet serbe, ka shkruar Haradinaj. Ai ka thënë se përveç që nuk është vendosur reciprociteti, kjo qeveri po i shfuqizon edhe masat mbrojtëse dumping. Vazhdojmë tutje me informacionet të tjera të ditës. Në 6 mujorën e partë të vitit 2021, ka trend të rritjes e ankesave ndaj prokurorëve për shkelje disiplinore. Kështu thuhet në analizën e publikuar nga grupi për studime juridike dhe politike. Reze Hoxha nga ky grup ka thënë se të dhënat zyrtare për periudhën 1 janar deri më 30 qershor 2021, tregojnë se Këshilli Prokurorial i Kosovës ka aprovuar të gjitha kërkesat për fillim të procedurës disiplinore ndaj prokurorëve të shtetit, e më pas për të njëjtat ka krijuar paneli hetimore. Në këtë raport janë gjetur edhe zbrastira juridike në ligjin për përgjegjësinë disiplinore të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik u ka përthirrje qytetarëve që të vaksinohen kundër COVID-19 në kohën kur po vërehet shtimi rasteve. IKSHPK përmes një njoftimi për media ka njoftuar qytetarët për rëndësinë, efikasitetin dhe përmbajtjen e vaksinave. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orët e fundit janë dhënë 12.123 doza të vaksinës kundër COVID-19. Pre fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë mbi 400.000 doza. Ndërka që një ditë më parë, nga 2.443 testime, 72 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19, ndërsa numri rasteve aktive është 305. Sot shënohet dita botërore kundër trafikimit të qenieve njerëzore, miratuar nga Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara në vitin 2013 me anë të rezolutës 30 korriku, caktuar si dita botërore kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Në rezolutë thuhet se një ditë e tillë ishte e nevojshme për të arritur ndërzhdetësimin mbi gjendjen e viktimave të trafikimit njerëzor, si dhe për promovimin dhe mbrojtjen e të drejtave të tyre.